Formacioni i dytë i ekipit të Vllaznisë ka zhvilluar një tjetër përballje ndaj futbollistëve të Vllaznia U21. Ndeshja luetur në fushën sportive të kompleksit Hasaj në Golem u dominua tërësisht nga futbollistët e ekipit të parë. Këtë e tregon mosëmirja dhe rezultati thellë në favorin e tyre 6-0. Protagonisti kryesor në këtë ndeshje ishte mesfushori Antonio Delaj, i cili shënoi 3 gola, ndërkohë që golat e tjerë kanë për autor futbollistët Medi Çoba, Arval Maliçi dhe Enser Tafili. Pas ndeshjes trajneri Tomas Bërdarić u shfaqi kënaqur, ndërsa foli edhe për mbrojtësin e majtë që është në provë, Podrim Caku. Ne jemi duke punuar shumë për të pasur këto performanca të mira. Çdo gjë do të vijë me kohën. Duhet të jemi të durueshëm dhe duhet të vazhdojmë në mënyrë pozitive dhe të marrim atë që duhet nga futbollistët. Sot ne pam shumë gjëra të mira, sidomos organizimi i lojës dhe shënuam 6 gola të bukur, por prapë kemi disa pika që na duhet të përmirësohemi. Podrim Caku, përsëri ai na tregoi cilësitë më të mira të tij. Më pëlqeu në shumë pjesë. Ai është 22 vjeç dhe ka akoma kohë, por duhet të ruaj disa gjëra pozitive që ka. Do të diskutojmë me klubin dhe nëse është mundur do ta mbajmë këtu. Pëlqen shumë pjesë. Në këtë ndeshje, sulmuesi senegalez Matar Dieye, i ardhur 2 ditë më parë, nuk ka qenë fare i pranishëm, teksa trajneri Tomas Bërdarić pret që shumë shpejt ta ketë në servitje me ekipin.